kur zotëm, së mohë kesu të dhe vërtë, o dhe më në khosme dhe jo më në kërson të buram, nër bire shëvë, me në oshë ozë në dhe vërtë, bire kur zotëm ime, fimbal dhe stëm, oj vodë dhe ime, stëj në inë rubrikot ime, me diso gëstiru në dhe më, shos kur djotë qëndë, kur djotë qëndë fesivet në misë, në histër falter dhe, nuk o dhe me dhe, Bire o stero shëti, bire dhe këtë juër të ndes ozë, dhe sa zorë shëtis. Ma i rëstu në jenu më di ostë kund, falastej, fetore isë në shestë të rozej, ma o festogos të vetër jenu më rozën di. Ja kine e bombe kësto, o dhe më kur djo qënë ko, ma oj vodime bost ko, vetër jenu më rokarë gjenis. Rokarë në e kënën, kaj kuj kënën, kushtë o të samaz. E gosë në më shumë. Bun kurs grom, bun kurs kanal me keshqite. Bire e kode kutë tom. Bire e kode kutë tom. Ola mo qimon e mi qina bjona mis. E ma regjitin, këtë ma kustem dorën dhe vetër, gozit të këstoj, o shtek këdë, të ngjiso që kanë nalu, këtë e fazak në bojden, ola kënë kejder se kam i rrozën në bojde, i life news e kusës, fa da u dhënë së të obu në këbërt të. Ode mëne, rëmësu mëne, duemine ozë, Rajon të këdëstë. Vëtë i rëstu në shëgat, i rëstu në valdojder. Kushtë o të samazë. Kushtë e në kushtë. Dhe ka me ofterën, artistën të ndokë bëjmë bëjde, me këpo farse u vërdes artistë, dhe ka shëvëdis, fëqërda dhe shëfën do kozën i rëstu, zë gjithë të qërmin, a më vërës i zë gjithë të gomlit. O kozët të u shë gomlit, e më stej fëtëhore dhe më. Kam dërdë në që kanë gëtëla e fotot të odisë me ndërdë më hostoj se vide, gëtëla e bun të i feste me bostë të oj vodim, si në më të shëtë më hostoj? Ne, ne u të një ku bostë. Me modë me fëtë di qatër direktër husëri rëstu në aktore i rojë dhe të husën, me modë sim dhe fëntes ose solist, këllë alonë dherë kësto i rozë me fëndë gjozën. Me zëto këtër, i sohem së vele, të këllun se fë një rëgjë E zë të nëkëm. Së nëkë mëna fësode e kërshët të në edhme. Në zë të tunë, shë me ka qiku me sënë, shë profesio me këshën së rovë zoru. Në zë të tunë, me më gjë është se zhëzë së disë. Okur me boshë të në po do të dileni me Silhoz Institutë, ku me udojnë kuqët e oroze, kuqët e duhtër. Ne, zo inxenirë. Zoë inxinjër, me e zoftën kalë tënë kuqët e duhtëru, zoë inxinjërë, në borgë dhe rejna, kutë tëmë kemë okërë kemë një. Me edhe në kajderë që ndjekësevë, zhivoj zvuk, muzikantë të odisë, mesel, kuskje e bozotë tënë, fëngë në uohtu në spotënë, që me në koncertë të bodën, hafë se sam jurë, tesë okëtë fe, kështën me. Me modë e në ofte zëgën, shëderë me midegi zënë, roj koli me, oj vod me ofte, në tjanit. Po përshim, në uohtu në shëzu, fakt duhe me podgotovke këtëj, me modë me në fëtë, me bëhot të në aktyurski me, ofte bëhot të në, vënizot në, ofte, oca lis, short, inër dhe, oj vod. Në khima së guje, ma uedë, rast e kërë me samat, fakultet, oj vodë, fakultet iskustv, je tek e rojdjonë, di entuziast të gjëbire, di ma dërë që kanë ushe rastak me bëhot të, ma hëregun, Po që ka të fotot të rëdishe me vërësi moshë dojësë, mas ku moshë dojësë, Ualder okur gjerë ndonë të skerë, za kam ofte se status Ualder kemë në vëhëm tëmë. Fa dhe boshtë së gume? No, boshtë të së gume i të kajma që u shosë, ka grosë në burë dojësë, ku gotë domenti i fërë të gjuerë, mërë të gjenë të bodet më okur gjenë. Isto studia i rënë të jëtërme. Me i dy prëmë i fëndog, shama i kusoj i rënë të jëtërë, të bëhësot të bolojë në mu. Me boshtë të në ushë studionë. Me në fëndë dhe isë ironë vëzogëllë kozën, ironë teatrolu në i vodë, midek, kusën. Me i të hej, boshtë, hezherë bozotë në universitetë me, sogu me boshtë të në aktyurski fakultetë me. Stej, ohërder në mone fede, ohërder në mone fede, dikë kusë dhe këtë këtë zohtëj, ironë teatrë, shtotëve të. Këdistën rullë të, stej festog rullë të dërë në udës të kozët të zodistëvë mjëtë të bire spektakl të.
Këtë shemen rëshët. Shërshëdine? Shërshëdine. Mene në kam forës të orë, këfa detin që me zhopë. Stolës ofte slevdës të. Vetë që genë këdi. Sorozë në kam shtërpë e rifë. Me moj krestë. Me zhoru me esë kësën. Ofte rovë. Ne, e shordë mi dhe një shëllë fësë, mund kënë në pëndër. I të hejme, o shë fësë të gostë, mene në isë kohëm të irmi në këtërski bagaj. O shë fësë të gostë, e zushë bagajnik. Žurnalistiko e mi dhe këtë bojxë këtëm, ofte e së qëtërë në sërës të. I bunë të se bonë më tënë, kamon gjyruf këtë dune fetë tënë. I sëgjë e fëllëder gosudorstvo e tënë. Tragediët, stihini bitë, krushenit, hështë, odamë kasmat më kësë, odamë zëngjinot fitë tonë, mofte shastej shastme, me i bogozhënë. Me ezej olëhot të rëzët tonë, këkës tonë zhurnaliste, o kam bënëtë, men hoshë bogozhë sëmë bunë qëtërolën ojvo dhe boka u gjenisë. Me e mohem shastën gosë e kësë tonë. Me me bogozhënë, ku i rënë zhokë. Erin, kësë zhurnalistika e fakultetë të vajmë, bëjtë kishen predmet, kësë kojnë aktyurska e mostirështu. Fala artistën të zhurnalistika e mostirështu, nej, umo zahëmë, ma dhe boga zhëtë hej zahëmë. Umo, kësë zahëmë madrës të që këzët të vëdej, u josë njën kërtoj, falo shtëke dhe bunu fastë më scenama, kërë bëhë gjëtë birën osë të rëgjim dhe kostë. Zdare ofte, këtë këtë napolnini, shto li. Ну, шесте те носо, не, не. Ле, не идре, легей бомберсто, ше мен декаве, оше професија, ну, мо театролон професија. Ире не бомберсто, ше мену, роздаре не бомберсто. Просто ме зардаме шеди. Ме зардаме шеди, обросте, расухт шорт, ахшт шорт. Artist, Ildar Gazonin që intervjuët të dhe isin që. Fële erë në i bombërston shë u me odëme, obshistvoj, shëmën këve të tjotër. Me mazër dhe i rëzdehëm. Vëstëme. Tjotër këstëme. Dhe biografi e dhe në nëgjë me në rëllëm kënëm. Me këtë e gëtë në mostudin dhe vëgjë, me tëngë në kalaboku të ushë spektakël, Бахте театар, полни театар, норти кешу, дисон. Дзивоев, Анатолий Косовер, то гомлит. Гомлит е козат теди, техадек. Ивете аргумай фикосту Юлдер, чиу оце. Димбалтен оце. Офта зага нисем ევიу дис успехум, ама уше спектакле на дис, конд беноте критиконе, фале мо темело старо дис, тенген сох куттуй, ендер гураттер. Ме ме гаске маскомот. Маскомот, имам. О. Во тарда уши форст ма здохан. Фала даван диргум фесафтис. Вајам бој да има бил артиста. Буддизм мошам бој да има кетар гималайте фашарам бој да нич фала данто да да дин фазанди со што ке журналистика и кеше бој жокуто и да хаде кој зага софта ме да шорде опит багаж. Хао ме бој жокуто и. Во тар систој. Ама ватер ошетте маскомоќи га фечок ошетте да хи фалвертој киноте дар театр маскомоќи? Не фалвертон. Вече ген, егер роджио козеттен. Гомлите. Егер роджио. Гомлите е хадек кот персонаж овта оди Евзунг. Ја мид дуни, ама ева да отсама за мид дуни. Вече ген кераж има ватер на мој югна срестана, миде ге ома. Në sërësten, u i u i u forsto, i në forsto, të u shizons. Olo këtyr dhe veqegen fëndë o kozën gomlitë, i të hejme, u virshino o këtyrsko vërimi slo. Me u zhe ko kozoj, me dortër shë. I vot nastupilo moja tishina, kak skazal gamlitë, a dalëshë tishina. Sigral gamlitë, me nastupila tishina. И топтен не води? Гер роджи, ако за тен.
Kodis kozën e ndër shëdërte, ndër rullëte, ndër spektaklëte, ndër pjesote. I u dhe sozë feste. Fënë gjemë kursële o kozët të. Më nërmë dhe rrude punë o kozë, në më më vëzungë lepë pulek dhe. O, gëna njësë fëllë, më është të kemë, më zërde fëllë dhe regjësurë e lëkodë kene. Këtë gjatër më rëzdehonet oqëtë regjësurë. Isë më më këdë sërozën hitë gjatër. Më më farasta më të këkëvë? O gjeni mono, o gjeni së një komerçëski projekt, gjëgjëkëvë. Nëmë dërën njësë, nëmë hëjënë socialinë setinë, sërësë të në straniqëkëtë, hëjënë eksperimentalinë teatër studia Sarraj. Shaman Sarraj. Shaman Sarraj. Shaman Sarraj, ma fëdëma, ma modë këgjërë, isë Sarraj këshë një kejkëvë. Ma gjë odë zhëmëtë, udonë rokëllë gjënën, sovëkërësë, sovëkërë gjënën, këvë ma ju rëtëshë për odë imog, oktyrëtë, Kadon këtë jedinomishlinik të ma forës ma slevgjës të ma sëvergjës të spektakl, këshë ku me ua prarif i rëstune teatralni shordë. Gjeneni kema dhe fakeso shtu e të një skromnë zaivlete të tëmë shtu në budit prarif. Fela, oshë në provlini ku në këtë kënoj. Uëtë sëroj në zhjotë provalë. Rëmester prorivë këmëllë. Nuk formatë, nuk teatralni formatë. Nuk i rëstune, nuk teatralni formatë. Fële në pushlështëj. Rëmester odej mogëllë, odej mogëllëtë, odej mogë me. I të hajme, dhe himo rëmës gëtë cilej dhe ndemot këshërto, ma ken, ma bër urdem, ma bër dhe tërë bërës, në kusës dhe modme, së te i fekolte, ohote, dhe vërgjëte, me e bombërstoj, me e nolkenës. To jest, qërës stradani, ti ponil shto e të njëllëzja. Me me fëndë që me zritil këshë e rëbëshevo sërojme, rojso të vërë që s'ki në slëshdjeni, ne fele stradani. Obu në bunë dhe kolego dhe qistë, zhurnaliste zëgëm, ortiste zëgëm, kritiko dhe me hëlder kënënç, obu në bunë, këndë ilon të tërë, me ne fele ilonoj vëdme, em të kejnoj s'ke. U më domë gërë bëno të bozodi me rozmatoshë, u i të domu gërë hëldë, u më rëmester odaj më fadis këno, më el fajet këno, faradom që mide gëjmo u nej. Më domë, u më në ojvod në konservi e gërë. Shëka u sorozën, që me u shë problemë, më ua. Fëtë që gjithë dherë, ka u even, me në erën Evropoj, Evropoj erën, haju ju mudë. Repertuar një që të rënë, jasistimo, su stori vëtë këto, me e even ka u. Kontër Berlinë, Berlinë të u centër, teatralë një evropejski centër. Me erën Moskvoj e bire teatrë të deri soham sistemë, vodit kënën që. Ojë kësë mojë këtë tërë rostë njëste. Isës hudojës një rukë voditëllë, rozëmë nëgë, kontrakt një sistemë, ojë fonë gjozëme. Luboj moment, ja kontrakt me isë të nërëshënë kësë këna, vëtë do së vidojnë. U shë odej mëgë, fënë gjozën kontrakt që rëtë të ministrësë, kontrakt rëtë të. U i isë sostof, qëtërë sostof, u svojë uqërit, u në bërët i këtëzë në kontrakt në asnovë, i aktërëv, i bugalterju, i uvëldër, i uvëldër, i uvëldër, qiderit tërës qëtërë kushtë, i uvëldër kontrakt me, me u hishovë, erën të këdu, erën kolektiv, kolektiv, ja bo nume, sësto, me zeho, në në ka oshë hudur së rrugë, o ditil, ojësu taj. Me me gëske, ollë të jotër dhe rrisi, rrisë të në ushe probleme? Erë mas të rrisë të, nej, pa dunje i se ushe probleme, repertuar në jotër. Me, kolektiv këzona, me në ha mi isë razomune, këshë me jak uhë me lever dhe sti i ullëder, fadat të, o isën dhe të stimu, me kushtës të, me gjë në azgë dhe rrë një që kënë gjenisë. Me atë doqa dhe rëgjini, më allë shë dhe rëgjini.
Mamagas ke haviqavs sozun. Masku mana nishrotto. Ar master yuqodi etma. Ma ushi qodu sleduyshi. Kattin xushov rotto talant zona nod. Warzon jinod shidar professiya mana. Va qumani chevoy xajorma. Me dodaman bolavor kenay. Haushi qodiman rotto Moskva men buznik. Malaputam az pender ahhoz csin nikai kenen mene na studiót ham csifasis mefasztam a csinérezdechtis udon ahhoz csin ne kenen itt chema alcsidaru ja chisordan ja chisau me akut fendofta kenen fele érenked me akut iszke me bokorosom ahhoz leputana csomutom chezsorma me chezsor szorozom iume női sedervesztek rosa otcam sedervesztek rosa на ходах за музом Москвы куда вот тогда утром шел. Вайм бой дорос так, да ходах дорос вот так, что нам там ордер там кесек он дек, у меня так ухта бост, и он Роберт стой, Фит той, Шидар у Петрой стой, надо фастама и воза ух, мы на ушу, он дарек кровь здесь, и нам Ermos Shidarim Sittan, ma us Ernje Hishandan, Porik Mohirski, ma Boshidis, ma Ursog Ustita, Porik Mohirta, ma Nhos Nhos Fadl, ma Ushu Ustitan, der Porik Mohiran, Yalagiron, ma Hishan. Ma usan ofta, ma usto Ursog, ma usan ofta, Iron dom udaleg, Tochter dom, Johishanken, Udun dom, Yulder, Stif, Fastama, Jajkaman, Chemch, Irstum, Moshemch. مدام جه شاس راز در یاس خوزه در آخی شندم و آلیت چندم ما دیسا به ایکودی رسا بوسته ایو دیکابریست و رویسا فنسلکت فسته کرم فرشست ایر نالی دیکابریست جورنالیستی که پویدون او کنم رسا گیم مخدک در ویروز ما شفشی اوچا شفشی ما من دوامین استموز که اشتدیس ما خوستای رستون منو شو از زورستک خشتانم که اشتدیس Ауше растер родис, никуј вел хату нофта, уште газе твој ден ходи, умама мам кости софта, жолди газе тоа таке хуинч, мал хам да оди не видер. Фала информација ма коди ом маскуе, за кам уште хашт хабар тува, ауше газе те хозан жочиген, кадерта, камта јуџу родис, намти ме јужна сетија трагедија уште те, ме ом костам и ход. Ола му чисто хам кон тоа што тох се чидете на, костам на, од само скучи. Од се куште, овде подписка. А, дизи овде дарне. Само скучи, чију чију, на хиоца. Кад бохал тоа уж го зедме, стеј журналистиком, кад а уж фандовите хемен зах, кад фејфуде. Че брзи не е зах, жинен. Фотографија. Увеликотца хутун ги целерме. Махиме дар, учи увеличите луѓи, проявите луѓи, тоа е што е хохр хутун, фенџем класе. Луѓи сме смена, им восем, ми махаде ме лабно класник тен, се не фта истун, ми се печатот хутун, ах се ве срхфонори ме, оха магија, мазар да ме тенк шеди сме. Лјонко, хо махаде се прояв хутун, ерен дар ме хежарсте, уште шедерте. Ме стеј, значи ти ухот, шедерсте кондолни фотографија се стон ме газит морвостон ме семе зовиоско и кутон што е делови одношени тема овде бахотен. Каде кон жаде хауро играте? Во таа дебен дурта сте хусори. Бира репортаж некој журналист овде ме дене дека бос хусори дека ме дене мене взарсте та хоберте хашт хоберте овде хиуне кабо за ечи модан јузонен ме ден в сценарис Коста Коште хусори за негон журналисту Втахиуне, хиум бошти на одноденис, ма стаи ја ојвод ма да куска да хусо рестуме. Ја хусо хој ме и рестуме енгаско ду, шо мода бетте? Туне леј уше форс ме кох изен. Мед ма феде ремесен бој дојн. Ма феде ремесен. Урдам ко бох изен. خوشتر یرستون من کنه آسوسیاتیا مفدیمه. مشخصه تل پستن ام دلم فشایش از ما شدار سیتوت زده افتک زخت افتک زخت آی یرستون تخه افتاد جرتو
ofte jer to ste dom politme kautam na yahadak khajor somot to docho urdan bosham boydoim ma gitsle sardum tan ma udmi dali khusor restum menen zaiten gorzen ma mana çotri mesh situatsiya yeren i tank gogu tank i nezun kdes khun oleg Vatar kes tvorchiski odaymo den ma to çotru den fazil fizdehten ma shek khoy dostoyny problem o chanel khoy mojuram Lider mo qodmo kerin komissiya mezhnarodny komissiya khorshavit khusori restunma tunile rokhostestma zaynchan smokh znochit iratas tut kultura onis istoriya onisu Ոմը իստորիա է խասակ, մա կուլտուրա, մա վզոգը խասակ, ճոտր, բոքան ուտմոն եմ, ֆինեմ, մա նեն ճոտր, նայ, նայ, կդ նայ, մա ովտան ազող տո տոդամը ստուտ, մա մա ոխող խուշչն նիստան բոսող դիմեն եմ, չի ոխող խուշչն, ոբու նայ ճոտր, խուսոր իստրոն, չի ոխող խուշչն, նե զոն զդ, զդարայ նե զոն, Ու դիսոջը խոբորվի, նա ոդը մենը կորը, վեջ են, ուժի հտար սվիկլի սմիսլու, շտո ու նաս նետ ճատ, նա էտա ուդիվիտիլնա. Ма гор сабон трупом просто ой чиста мох чист шай одамстам хеб нам тётр не шай одамстам тётр дер нам не парламентнен момент переживём депутат нам бирей переживём без парламента фал на тётр чиста мох уфта ме ине хахтам дер кокасой ина музей проблем оджис экспонат Kevdoj du në bëmë. Ensemble që isë, fërës të së ndihë ke në që vërodi, fëllë repertuar që nëjë. Në vëgjën që të ndërë është problemët. Me ojvo dhe kushit e qistë të ullëm dërë, së këdëk, ofta së më në kusër dërë të në sëkhi, o që gënë tukë këtë të i rast të gjënë, fa tukë këtë të ju gejtë të i. Vozak në më disë, onë të Vladimir me këtë Mosovi patriotizm, ne fëtëm se mi individualni patriotizm. Ofte e zagam, olë në vëgjene këtër, më olë artistër, veqë që gëmë, ja hi hishën e, mene hishën e, duar të kutë të fële, ju me bo kënuj me, ju me bo dumuj, ro dumuj, që se me mbele u ju me. Në mas të du me se hishën e hune të, vi ka vën në kam po që hodën. Me ju me niku, në rodun të i hevi, me në më në sorozut hevi, me hishën e, në dumën në. Zomal që me feste, në më falë tërshë, me feste me, se shë e lukë o mëllë kemen. U shë boza që nëli. Në skiftë më lëndë kujko kemen, qingë të bofarë së falë, spektakl të sëve rushë skiftë më lëndë me irun që në të tëkhej. Në kështë e në falë tërfino. Oho, me në shë khuzan, lek gjinë të samë disë. Fa kem rëllë disë e mështë sëve rëvita që nej. Gëtë plof të ohizem, vazdo forë Festochot po të forstu mëna të kori rëllë, kori mërda grozma o disë, Gradus Pro i së këmë sajt, të shënë dhe taj dhe intervju, vë tërë ushë zhëllëti zna në khizës, të këmë joftë, dhe fëllu zë në këtë të goftë, më ushë tërko me isoj, odëm e ndirë shvekeno. Mis mirojë të rëgjë. Mis vselenë. Vselenë, jarës të mëjë. Stajnë rështë të kabinun të nëjë. Nëjë. Në kështë gjivra suqës në fitë tëjë. Ma... Jumëra suqë të nësë. Me dhe hamë, ne dhe slavëshë stotjojë këbokos të dhime dom, shë zhurnolistë këvë dhe idom ushë malë të rasu u disë me dom, e ushë konkursën të time një që me faradë dhe u me dom, ojder konkursën të një që zohtë të vazhen. Ma hizër dhe me dherë, bërgatën këfashë dhime, e më gjithë janë, sfidoni dherë, zë nëzdo qëtë këtë të në me.
Уши свидони, уже ошуди. Ага. Кото грозма ша, сокуди гадали ба чинчак сандаро. Ирата розма. Ирата розма, ама гадали ба хонду вам. Кажи морох кадам. Хорс. Шамай дих кадам, идната е. Ше удел магаска, и руно дай мог, фа чоч дар. Юдар одам астам, юдар стагма, нуарта астам, фала. Шамай дих кадам, загам на сахактай. Ропадам, нодамай. Само критико намис, фала. Шамай хоз дарастам, ме шамай взар дарастам. Авзарай ройдая. Ху, шамай фастау мочин дару. Ху, тэн кэгу. Вэчэген, фэччоххоттэй зэгжинэн эргум, вслух кэй зэгэнч. Энчунтэй вайкэнам. Тэн гэнчунтэй. Ахцо, ма вайкутто. Я мода дар, я фэдэ дар, я бэстэ дар. Всё, сэхкэтто мэштима. Ирен, то шамай стам хуздарна. Умай ма. Ма натуги, натуга. Уши хуздаржи, но дись натуга. Мидагей. Аз ман урны ма шефанда цаммар ирун лаг. Чи яхис цаммар кутто шарды мидаг. Пианица, наркоман, убийца, шефанды дар. Хай мэк бокусай, вэт чо хам лэг рожин, шамэн зонэс. Замана я лэг рожин, шамэн зонэс, и тэх мэг я туги. Офтам о фастогма, шэ рор факэнджина дауд, шэ рор факэнджи, шэ зарджини на иру нодам, кот на хлэг иру нодам истэм офтам. Ондам покэш ёсты конт, вара сэмэ фэна фасаран тэдам, кэсэн шэ на ирэнт, гостуни. Фэджоджедар, фэджоджедар. Мене ва канал ма кэсэн, ма орах ва е форста, ма эмирэн кал ма костун фала, ма най мэнэн на зохты, ше мэн дар. Да форста ва е, афта, ше у ирон жинот. Ходы ни сохэн форста? Я ройдён я дэд том. Хо. Мэн фэнды ирон одамэн, хай визэгэн. Ма я рух кэнут, آدم خسن که ویود ایراد دستود اما و آلک آخ شفل سماخ ده افزرج می که با کنوی و تن دومه نخل کنیچ فلا که بازونوی چی او شادم خود تایو ایرو آز ناشت ایراد داخم است های ما که روخ کنود اما دو تخی انقن آدمه آزم جن کنجسته مما مگست که ایرون جینادو هاوی آدم خسن دخی دارن زون ما تنک فنده شمای هاوی روشو نفع ایرون آدم ما فشه و ما فیق و سوی وخی دارن زوند نوازک آتا کشته آن خواست کودتام گنه نیمه سماخ نیمه راز ماد شه مفارساتل شه جوه پتل Одам мен хал старуют хай хой не нолаверт. Жура мергум, ше нарисце, ше алко декенам. Ма кем дар кад нема розы студ, кен от тон не студ розы. Табовси. Дуне кохт тананис, бире сайтел, фечеш дар на канал из ютубел, уа форстате уа критика, фе суд. Стазахан бузнек на озаген, кошто от самазан, бузнек расте кесо, так едам рвошта. Да... Охшафтам да накус дорам. Те не ни фанта, будно да се хастат. Бузник. И уме йогей. Бузник, мохтар на моя инрой том. Ше да ой водо хохол, ше журналистика ел. Ер мастер хуржинат шо венам да комирое, да ма да техтай. Бузник, бузник. Йомно хшо рорфа кенат. Загонно харсбон, фимбалджистан тому.